raporti OKB-s për klimën, kodi kuq për njerëzimin. Sipas një raporti të Kombeve të Bashkuara për ndryshimet klimatike, njerëzit padyshim janë fajtorë për ndryshimet globale të klimës, ndërsa kërkohen urgjentisht shkurtime masive të gazrave që shkaktojnë efektin serë nëse bota dëshiron të shmang një ngrohje katastrofike. Gjetjet e raportit janë miratuar nga 195 qeveri në botë. Në ishullin grek të Evias, banorët u larguan nga shtëpitë e tyre në një qiell të ndezur, ndërsa zjarret i shndëruan pyjet në eshk nga temperaturat e nxehta të verës. Ky është vetëm një nga qindra zjarre të mëdhenj që po digjen në Greqi, Turqi dhe Itali, pasi temperaturat e verës arritën 45 gradë Celsius. Mesazhi nga shkencëtarët, ndryshimi i klimës ka mbërritur. Mesdhe do të ketë këto zjarre pyjore gjatë gjithë kohës, pra dua të them, ky është vetëm fillimi, do bëhet shumë më keq, thot Levent Kurnaz, shkencëtar për klimën në Universitetin Bogazici. Nxehtësia e madhe dhe thatësira kanë shkaktuar zjarre nga mesdheu në Siberi e deri në Kaliforni. Raporti i hartuar nga 200 shkencëtar të Komisionit Ndërqeveritar për Ndryshimet Klimatike thotë se temperaturat tashmë janë rritur me 1.1 gradë Celsius mbi nivelet paraindustriale. Zëvendës sekretari i përgjithshëm i Komisionit i përshkroi gjetjet si një kod të kuq për njerëzimin. Secila për 4 dekadave të fundit ka qenë më e nxehta e regjistruar që nga kohët paraindustriale, por më tepër është e padiskutueshme që aktivitetet njerëzore po shkaktojnë ndryshime klimatike. Ndikimi njerëzor po krijon ngjarje ekstreme klimatike, përfshir valët e nxehtësisë, rreshjet e mëdha të shiut dhe thatësirën, duke i bërë më të shpeshta dhe më katastrofike.